Mirë mbrëma, me ishte dashur të televizionit duka gjinë, jemi bashkë edhe këtë javë, me qenë se sot veç është dita e par e muaj të shenjë të Ramazanit, ku të gjithë besimtaret islam në mbar botën e shënojnë këtë muaj duke ashgjëruar pra që nga mëngjesi e deri në përëndimin e djelit, për 30 ditë reshtë. Dhe me qense, në kuadrë të këti emisioni, pjesë të panelit kemi edhe teolog, që është profesori Mustaf Bajrami, e po ashtu dhe studiusin e konspiracioneve Arjanit Slamniku, kemi vendosur që javën kryesisht ja kushtojnë pra fejës teologjisë, duke bërë një miks bashkë me konspiracione, minë broma, mirë se erdhe. Minë broma, mirë se erdhe. Urime muaj Ramazanit, uroj të shkojmë barë. Falim derit, urime dhe juve, Allah i kabub në i boft. Për fillim do të shohim storjen, pra tema e parë për këtë javë është për sekretet e argjerimit e pasaj do të këthemi në studiu për të diskutuar. Agjerimi është shtylla e dytë kryesore e adhurimeve në fenë islame. A është një adhorem që sënon ekuilibrin e shpirtit dhe reformimin e ti dhe i shton forcën e durimit. Në përmjënd kësoj metode pastrimi, a e s'jel njëri unë më afer Zotit, si dhe më afer nevojave të kërkesave të ti. Në arabisht, a i thonë saum, që do të thotë frenim ose heqi dorë nga diçka e caktuar. Në terminologjin islame, Fjala saum në nënkuptan të heqë është dorë nga ushimi dhe pia dhe nga mardhenjet bashkëshortore preja gjimit të vërtit dherë në përendimin e djelit me qëllim adhurimin dhe i Zotit. Agjerimi, prarësye fetare dhe shpirtërore ka qenë pjesë të ashegëmis njerëzore që nga para historia. Kjo është e storja pra që fletë për temen e sotme, cilat janë sekretet e argjirimit. Profesor, pra, zakonisht pra me shekuj ata të cilat kanë argjiruar, ndështë ta kanë argjiruar edhe në mënyrë të pavedishme për sekretet apo për përfitimet e, e që siel argjirimi tek organizmi, pra në aspektin shëndetsor, ju vetëm në aspektin shpirtëror. Si është ju si sekretet të argjirimit? Në e gjithë përpjekja e fes me të gjitha konditat, ligjet, urdresat, lejushmerit, ndalesat, përqëndrohet në kryimin apo në mbajtjen e njeriot brenda suazave njerëzore. Si kur të gjitha farze tjera, obligime tjera, rekomandime tjera, edhe agjerimi i muajit të Ramazanit është një nga ta quaj shkollat edukative të shpirtit të njeriut dhe të trupit të ti. Përse, si që përmendet edhe jo e, në pyetjen jenë tuaj, Allahu njeriun e kryon nga dy komponente kryesore. Nga pjesa fizike, që është një shikoci, dhe nga një pjesë e ti personale që e vendosë në njeriun dhe që e quan gjëzë, e quan pjesë, E, e Zotit, Asi? shpirti. Shpirti dhe e, trupi, për nga natyra që janë, janë kontrare, shumë herë kontradiktor, që bje ndesh në ambicjet e tyre. Feja islame, në këtë rast rasme që po flasim për mm -hmm. Ramazanit dhe jemi në muaj në Ramazanit, feja islame për pjekjen e qenësore, e përqendrën në quarjen paralel të nevojave fizike dhe nevojave shpirtërore. Jo të kriohet një trup sa elefandi, në mënyrë figurative po e thëmë, me një shpirt sa të miot, por shpirti dhe pjesa materiale Barazo. të shkojnë baraz. Që farim do trupit të njëri u gjatë këti muaj, pra gjatë argjërimi? Edhe një minutë para se të përgjigjëm po. në këtë vitit lutë, me që Allahu në Kur'an dhe në përmes haditheve të pejgamberit, në përmes Muhammedit a.s. Po dëshirua ka që njerion të bëj të til, të shkojnë paralel pjesa shpirtrore dhe trupore, aj këtë njeri nuk e le të pa ndihmuar, të pa këshiluar, të vetmuar në natyrë, që aj pastaj të rëpatet dhe të krijan, të zbulon, të shpik metodat të ndryshme për fisnikrimin e vetë vetës. Por, duke mësëllan të vetë muar, i qënë mësimet e farzët që quhen në islam. Namazi, për shambull, pes herë në dit, e konsiderohet si pes burimet të energjis që i mërë njeri për gjatë ditës dhe atë energji pastaj e shpenzon në përdiqmenerin e ti midis të zami namazit të sabahit dhe drekës. Në drekë e mërë një energji të ere, në i qindi kështu, në aksham kështu dhe në jaci. Kërësoria, që shpo kuptohet pra, namazet dhe farzet tjera, duke e logaritur edhe agjerimin, janë borime të energjis të cilat njerio i merë dhe më pasaj i përdor në jetën e ti. Qëlimi këto, ose pasoja, është fisnikrimi dhe krimi i një njeri o të njeri, dërsa të gjitha ritualet, të gjitha farzet, pra edhe Ramazani, edhe agjerimi, janë vetëm mjete. Një ndërgabimet më të rashanike që bëhen nga teolog të ndryshëm, nga haxalar të ndryshëm, është kur namazin të zëm, apo agjenimin e Ramazanit e konsiderojnë, apo e shpjegojnë në një format si kur të ishte qëllim. Namazi, dhe agjerimi i Ramazanit janë vetëm mjete për arritjen e qëlimit. Dhe cili është qëlimi? Qëlimi është që njerio të paracitet si individ, si familja dhe shështëri, ashtu si që e quan Kurani khalifetullahi fil ard ose zëvendës i Zotit në tokë. Kjo është ajë kuptimi përmbajtjesor të quajmë sekretet e Ramazanit. Nga perspektiva fizike pasaj, dobinat e Ramazanit janë të shumëta, që nuk do të kisha dash të numroj këto, për dirisa pa, pa, e, e presim dhe, edhe, edhe e profesorin të jep mendimin e uh, tine. Arenit, në, në këtë aspekt do të lidhim edhe me pjesën e konspiracioneve, se pse studiuesit pra shkenstaret kote fundit, pra kam filluar që të merën më shumë dhe të fusin në studimet të tyre pjesë që janë nga kuroni, e në këtë rast edhe për dobi dhe përfitimet që s'jel pra argjërimi gjatë muaj të Ramazanit. Kjo, kjo form të ashtë e shëndetsis apo e mjekësis moderne, ti themi shto, ka filuar të merë edhe praktikat e shëndetsore, mjekësore, në bazë të terapive të cilat i jep, zakonisht ka fillu edhe që të rekomandoj edhe agjerimin të kë pacientët. Pasi që është po se nga agjerimi, kryesisht autofagia, kemi një, një form të detoksifikimit të natyrshëm të trupit, pra toksinat, sepse ne konsumojmë pje, të gazuara, pije të ndryshme, ushqime dhe mishra, brumra të ndryshme të cilt nuk i dim përmbajtjen e sakt të tyre, pra në mesin e tyre ka edhe toksinat të cilat futë në trup, dhe ato ta, toksina shkenca ka, e ka saktësu që ato e, akomodohen në, në, në vjamin e, e trupit, pra kërësisht të këveshkët dhe të këpjes tjera ku është i koncentruar dhjami dhe në gjatëkose autofagisa apo agjerimit, e, trupi, trupi fillon të i konsumoi, ti reduktoj vjamrat, pra ndyrna të trup, bashk me to dhe toksinat. Pra e kemi edhe një detoksifikim të natyrshëm pa terapi medicinale të cilat indimojnë trupit. No, në nënën tjetër kemi edhe <coughs> gjatëkose këti mui, kërësisht jashta muaj të Ramazanit dhe krenare ne kem fillu, njerëzimi ka fillu me u bo shumë egocentrik apo egoist, veç mas kur po është në pytje dhe pasuria. Pra po jemi pak do shtrënguar kur po fillon njeri me u ngrit në aspektin e pasuror. Pra muaj Ramazanit është edhe forma e solidarizimit që po po që praktikohet, pra, solidarizimi me të varfunit. Në anën tjetër, kemi edhe përveç solidarizimit me të varfrit, pra ndima e, financiara apo materiale ushqimore të këtë varfrit, kemi edhe pjesën tjetër mm -mm. ma i shpirtërore humane, e cila është edhe shtrimi i iftarëve, ngrënja grënja bashk me fqinjët, Familiar, me familjarët, të cilt, me cilët, Beza, beza, kem fillu kove të fundit dhe jemi largu shumë, pra dhe me familjanë dështë edhe më të ngusht, rejtit më të ngusht, mm. dinamika e jetës e ka bo që të pa. largohemi, pra është një muaj i cili na bashkon, na afron, na solidarizon, pra kjoj loj solidarizimi veç mas të kë muslimanët, unë po e shof të kënë Kosovë, të kë shqiptarët, kërësisht, ka fillu me kryu një afërsi, një rifreskim të viteve kërësisht për e përmenin viteve të nëndjeta. Pra atëherë kur ishim të gjithë bashkë në një sofër ose në një, një trujezë. Për vetë faktin që e, agjerimi është prezent, është pjesë për edhe e feve tjera, pra edhe në hebraizum ka agjerim, edhe në kryshterim, edhe në fejt të tjera, mbase në islam konsiderohet një nga pes kushtet e të qenurit musliman, Ky fakt të regon se agjerimi, gjërimi, si që përmendet jo dobit e, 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 e muajt e Ramazanit dhe agjerimit, agjerimi a luan një rol e, permanent në e, mbajtjen e njëriot brenda qësaj baraspeshe midis pjesës shpirtërore dhe e, fizike të njëriot. A ka gjë më të madhe, më të madhe rishme, se për hirë të Zotit tëndë që të ka dhuruar, që të ka këlluar, që të ka e rekomanduar, për hirë të fjales e ti, ti të privohesh nga ushqimi, nga pia, të ndjesh një lodhje trupore, por një fuqi fizike dhe t'ja argumentash vetëvetes dhe t'ja prezentash vetëveten Allahu Gjellëshanuhu se je besimtar i ti është shumë interesante se në historinë islame betejat më të mëdha dhe fitoret më madheshtore, Njën qoft aritur, edhe po, ushtarake, pra. jenë arritur pikërisht në kam. për gjatë muaj të Ramazanit. Profesor, edhe diqka, pra, kur ishim këtu i pomë edhe fotografiat më parë, dhe atë që e tha Arjaniti, pra, është edhe pjesa e humanitetit. Dhe, kur jemi tek kjo pjesë, tek pesha, pra, qëfar qënë pesh më të madhe tek gjatë muaj të Ramazanit. Ajo që të solidarizomi me të varfërit, apo që të shtrujmë iftare për familjarë? Të gjitha, së bashku, e kriojnë mozaikon e madhërishëm që quhet muaj më, Ramazanit. Më e dobishme që të bërë, Më o. e dobishme është ndalimi i vetë nga Ins, ose shtypja, ose kontrolimi i instikteve, mm -hmm. emocioneve, e, epsheve dhe gjdo gjë që ka qenë pjesë e pandashme e jetës sonë për gjatë një mëdhët muajve të tjerë. Gjatë muajit të Ramazani, si që përmend, solidarizimi, mm -hmm. është mirë që, sa më shumë, brenda mundësive fizike, materiale, që të ftohen njerëzit dhe së bashku, pastaj taj ti kalojnë qastet e lumëtëra, edhe për gjatë mu e iftarit, edhe mas iftarit. Personat, profesor, personat të cilet nuk kanë mundësi, pra, ta zhirojnë, ata që... Lirohen, nuk in... Lirohen, lirohen. Vetëm... Në që në kushti lirohen? Në islam. Vetëm një kusht, një kondit, pa. një shtyllë e islamit, nuk ka alternativë, Namazi je i shëndosh, je nu, je najer, po. je i smur, je i shtrir, edhe nëse nuk mund të alevizësh as edhe gishtin e dorës, me sy, ki me bo shaj dhe ki me falen e, namazin. Ska alternativ dhe nuk lejohet po, Ramazani, lejimi saj. Ramazani naturisht. Po. Naturisht, o në këto edhe përshka kosa, po, përshka po, po, të emisionit po. mos të iraditi po. ajetet dhe hadithet që i specifikojnë mm. regullat e agjerimit, kush lirot, kush nuk lirot të sëmurit. Po. Të sëmurit. E... Po ata të cilët nuk janë të sëmur, por thjesht nuk kanë pra mundësi që të agjerojnë? Ata të cilët nuk prof. janë të semurë, si nuk kanë mundësi të agjerojnë? Prof, prof. Kisha, e kisha frikë, do shta krenarë edhe një pykje interesantë. Nuk e ndi vetën mirë që nga i smutë. Nese nuk është ismut, po vishë të aprofundoj që nëse nuk është ismut, smutë, obligohet dhe nuk ka kur falë alternativë. Si është e mundur, prof, si është e mundur, se edhe kjo është pjesë në shtarëve edhe konspiracionit. Si është e mundur që feja islamë është fej hynore, dhe muaj i Ramazanit filon me hën, në fillimin e hënës së re, deri sa një muaj. Po. Me hën, deri sa 19 muaj të tjerë nuk mirret për bazë fare hëna. Dhe në përllogaritjet mirret për bazë kalendari gregorian. Po. I ortodoks. Dhe në bazë të përllogaritjeve, dallimi ndërmjet këtyre dy kalendarëve muslimanët në për i hupin, gjdo vit ka një javë, të pak të një javë, duke logaritën ditën e 29, stenon, 30, 31, kalendarit të cilën mujë hënër nuk e... Nuk, e, nuk, e, nuk, e. nuk yeah. di, nuk di, asë nuk e kuptova trajtimin, asë pytjen se qka, po, qka, se qka po, ta, deshtet... Po, beton. do të atrajtu... Profesor, Aldin, një... qka është edhe e rëndësishme që ta diskutujmë, sepse kemi pra shumë shum minutajën e, e vogël në dispozicion. Dita e parë, dita një sështarë dhe dita e fundit, janë ditë që kryesisht do shta i argjeroj njerëzit e cilët nuk kanë mundësi që ti argjerojnë të 30 ditë gjatë një ska, muaj. Ska... Qfar do të, të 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 kjo? Aji cili ka mundësi me i argjeroj e këto 30 ditë, do të ketë mundësin të... Nuk ka justifikim. Nuk ka justifikim. Vetëm, vetëm rekomandimi kan, e, kan një i mjekot... Ka ndë një pesh ku... një pesh pra këto ditë? Po, është dita, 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 dita pe, e që, kadrit, dita, dita e 27, thuhet, pa. sa e nuk është e 27-a, por është prej ditës 24-25 e tukje, asë kush nuk e disa kësish se kur është nata e kadrit, mm. është nata në të cilin ka filuar zbritja e Kur'anit në muajnë e Ramazanit, në 4-5 dit e fundit të muajt e Ramazanit, përshka këtë madhështi se Kur'anit, atëhere ajo natë që është me e vleqshme se sa një mi muajt të tjerë konsiderot një natë më e begashme dhe e mirë. Për fund, unë duhet të them një fjali shumë mërënësi. Shumë shumë Me gjithë që feja islame vje nga zote, ka të bëj me një lidhje tokë qiel, Teja Islame duhet të shpjegohet dhe të kuptohet mm -hmm. me terminologji toksore dhe me një lojjik toksore. Vet fakti që Kur'ani zbret në gjuhën e njeriut, në gjuhën arabe, gjuhë e cilën e kam përdorur arabët dhe përdorët sot, i zbret profetit ton, Muhammedit Alehi Sëratu Veselam, letë për natyren për njeriut, kjo fej është e kapur apo e në gjizur me fenomenet natyrore, me tokën, më shumë se sa me qielin. Në islam, ose islamin nuk do të kuptojmë dishka që është dishka qielore, dishka si metafizike, është një, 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 një shkoll, një mësim, mbi rrafshin social dhe psikologjik të njeri. Falim diri që ishit pjesë e emisionit sonte, naturisht do të edhe nesër mbrëma, shiku e së ndëruar, edhe juve ju falenderoj për vëmendjen, do të akuemi nesër mbrëma, do të për gjamit më të famshme në botë, dhe rëtër në no atën e mirë dhe mirë mbeqë.